Studues shqiptar nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, si dhe nga vendet të tjera të botës, janë bledhur në Prishtinë në kuadër të takimit të Institutit Alp Shkenca. Pjesëmarrësit thanë se kjo veprimtari do të shërbejë edhe si një tjetër hap drejt të krijimit të një komuniteti shkencor mbarshqiptar, i cili me autoritetin e tij mund të nxjisë angazhimin më të madh për problemet e shkencës dhe arsimit lart, si dhe problemet që lidhen me zhvillimin e shoqërisë civile shqiptare në tërsi. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Shehu. Në Prishtinë sot filloi punimet sesioni disa ditësh i Institutit Alp Shkenca, një përpjekje kjo për të mbledhur studiuesit shqiptar nga gjithë bota. Takimet të tilla mbahen që nga viti 2006, ndërsa tema qendrore sesionit të sivjem do të jetë studiuesit shqiptar faktori rëndësishëm integrimit në rrjedhat evropiane. Shkencëtari shqiptaro-amerikan Dr. Niko Qafoku tha se pjesëmarrësit e këtij takimi dorëzuan mbi 800 punime, nga të cilat 640 janë përmbledhur në një libër të veçantë. Pra nga kjo pikpamje konferenca e sotme, që në fakt nuk është një konferencë, por është një kongres mbarkombëtar, është një kongres pra i për masave gjithë të mëdha. Në këtë kongres ose në këtë takim vjetor do të organizohen disa 10 konferenca, të cilat përfshijnë të gjitha drejtimet e mundshme të shkencës. Një konferencë e veçantë është menduar këtë vit të organizohet për integrimet europiane të Shqipërisë, të Kosovës, të gjithë rajonit. Duke përshëndetur takimin, Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë së Kosovës, Rambuja, e vlerësoi atë si një ngjarje shumë të rëndësishme për kulturën e shkencën kombëtare. Për mua është diçka shumë e veçantë dhe disa edhe emocionuese që sot këtu në Prishtinë është një trili shumë e kuptimshme, logjike, përmbajtësore dhe shkencore. Tirana, Prishtina, Shkupi. Ne të politikës na bënim një borxhli, shumë borxhli, që të mendojmë më thellë dhe më përmbajtësisht dhe më organizativisht për shkencë, sepse ju mendoni për saktësinë e veprimit tuaj mendor dhe shkencor, përsa ne do duhet të krijojmë kushtet për të realizuar atë që ju me të drejtë quni Alp Shkencë. Zëvendës kryeministri i Kosovës Bexhet Pacolli u bëri thirrje studiuesve që të mbështesin idenë e tij për bashkimin e shqiptarëve, që siç tha nuk nënkupton ndryshim kufish. Ne të ndarë, kështu, të coptuar, disa në Serbi, këto në Kosovë, disa në Maqedoni, disa në Shqipëri, disa në Maqsi, veç nuk të kemë asnjë sukses. Prandaj, doja që ne të bashkohemi me ide tonë, me punën tonë, me veprimtarin tonë dhe veprojmë së bashku. Unë do t'ju ftoja që të mbështetni idenë e bashkimit. Kur të flisja për bashkimin kombëtar, unë nuk isha ndër mend që ne bashkohemi të formojmë një shtet. Jo, ne do t'jemi më të fortë nëse bashkojmë idenë tonë, nëse bashkojmë punën tonë. Pjesëmarrësit e sesionit të si vjetëm të Alp Shkencës thanë se veprimtaria disa ditëshe do të shërbejë edhe si një tjetër hap drejt krijimit të një komuniteti shkencor mbarshqiptar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.